në nivelet, për shembull, ekzistojnë debate të gjata dhe të ashpra në shkencën shoqërore në përgjithësi rreth asaj se çka është demokracia. Për shembull, për marrë. Demokracia nuk është njëjtë për gjithë dhe çdo kund. Ai mund të ketë kuptime të ndryshme varësisht prej kontekstit kulturor, historik dhe shoqëror të një shoqërie. Kështu që ne kemi marrë një sistem i cili duhet të përpunohet nga shoqëria. Pra nuk mund të merrë një ligje nga Brukseli dhe të përkthehen ato në gjuhën shqipe dhe të vendosni që këtu shoqëria do të i zbatoj. Nuk arrihet ajo dot. Po si arrihet? Ajo arrihet gradualisht kur përshtatet kërkesave dhe nevojave të shoqërisë. Pra ju nuk mund të merrni diçka të themi të gatshëm të imitoni nga një vend dhe të pritni rezultate të njëjta. Po. Sepse nuk ka ndodhur. Kjo nuk ka ndodhur as në ekonomi, ku modelet e ndryshme të themi të zhvillimit nga një vend janë imituar ose kopjuar në një vend tjetër, për shkak se ka të bëj pastaj me themi me vlerat e asaj shoqërisë, ka të bëj me vetdijen e asaj shoqërisë. Edhe te ne më shumë, si më thonë, ne im interesu për formë se sa për përmbajtje. Edhe kjo sot po na rezulton me kriza të herpashershme dhe mendoj që është një alarmues ndoshta se me të vërtet, sidomos ata që janë vendimarrës, që janë politikë bërës në këtë vend, duhet të mendojnë mirë, të reflektojnë mirë për pasojat që mund të lënë nëse vazhdojnë në këtë.